Ma mirë me konë direkt. Është që Prandaj mendoj se vetmja mundësi për me hek që tash pa u bë ndonjë çarje shumë më e po, madhe në interesante me të hek qafe me të bë president. Kjo po, jo, jo, heqin qafe, është po për shkak se figura e Lumir Abdixhikut është figura që i përshtatet më së shumti Albin Kurtit me pas për president. Tamon i vegël, kush s'e ka pas Vjosën vegël, që, që ka me pas masanej Lumir Abdixhikun. Unë mendoj që krejt, krejt kjo beteja... Pak je i padrejt me zotin Abdixhiku. Krejt kjo beteja e strukturave të nalta të Lëvizjes Vetëvendosje... Kundër, kundër, po, kundër disa figurave të Lëvizjes Demokratike të Kosovës, po. Ato sulmet e mëdha që u bon kundër këtij grupi tash, që është në kundër Lumir Abdixhikut dhe Vjosa Osmanit, është bo pikërisht për këtë arsye. Për shkak se ata u bon pengesë për mu arrit një marrëveshje që Lumir Abdixhiku eventualisht me qenë president i vendit, i cili kishte me qenë për një me një farë noteri kështu, par excellence. E di pse po them je i padrejtë, se Matoshi ka kohë, ndoshta do të mund dhe mos pajtohet. Për mikun tim po, po them, të djathtë nga djathta. Shal, edhe pak mund të jetë e padrejtë, kjo çfarë po thu ti, për arsye se Abdixhiku, po që se kishte qenë vegël. Unë e dhash mendimin. Shembull. Ne po po flasim, po e po, debatojmë, po, se po, absolutisht. Në kuadër debatit se kështu të vërtetën.